Me temën. Po. Unë për vete mendoj që vlerat e dashurisë janë ato çfarë ti ja ofron, por mbi të gjitha respekti është ndaj njëri tjetrit. Kryesorja. Karakteri i njerit varet shumë edhe nga karakteri i njeriut. Por unë nuk mendoj që gjërat materiale mund të jenë vlerat kryesore për një dashuri ose për një lidhje të një çiftit. Unë nuk mendoj ashtu. Mendoj që mbi të gjitha mund të jetë respekti ndaj njëri tjetrit. A kërkojnë sot shumë gjeneratat e reja për njëri tjetrin, ndoshta ke edhe fëmijë? Unë mendoj që po. Mendoj që po. Edhe të fëmijë, kam të vegjël, por gjeneratat e reja po. Ma shumë më duket që shikojnë vlerën materiale se sa dashurinë. Ja, ma shumë mendoj kështu. Po. Dhe ti thua mjafton vetëm dashuria. Për mua po. Po. Normal edhe gjonat materiale, por jo të jenë të domosdoshme për një dashuri ose të jenë vlera kryesore e një dashurie, po. Faleminderit e dashur shumë. Mendoj unë.